Në Palatin për Kulturë Shota në fshatin Elgotinës, duke u zhvilluar edicioni i dytë i kolonisë artistike mbarkombëtare Pologu 2023. Kjo koloni ka të buar 20 artistë nga të gjithë trevat shqiptare, ku do të realizojnë vepra artistike të tyre me temë të lirë. Drejtori i Palatit për Kulturë Shota, Ali Sinani, tha se kolonia artistike është një vlerë e madhe për komunën e Vrapçishtit, e cila edhe e financon këtë eveniment të rëndësishëm 4 ditor. Kjo koloni do zgjas 4 ditë kemi parapar, është financuar nga komuna e Vrapçishtit. Gjithsej planifikuam të jenë 30 artistë, mirë po për shkak kohës, këtu ndodhemi tani për momentin 20 artistë. Nesër është dita finale e punës që kanë punuar autorët. Temat nuk është e parapam, është teme e hapur. Shpresojmë në të ardhmen, të zgjerojmë edhe ma të e për rethin, të japim hapsirë dhe mundësi edhe artistëve të ri, ku do të mundohemi të bëjmë edhe tradicionale. Kuratori kësaj kolonie, Mirsad Osmani, tha se qëllimi i organizimit është afrimi dhe bashkëpunimi i artistëve nga të gjitha treva shqiptare dhe t'u jepet hapësirë artistëve të rinj. Qëllimi i kësaj kolonie është që të promovojmë vlerat e artistëve, që të bashkëpunojnë dhe të shohin artistët e rinj nga artistët e vjetër, të ndajnë ide. Edhe qëllimi tjetër është që edhe Pologu, rrethina jonë ka shumë artistë të mirëfillt, të promovojmë vlerat tona artistike, po pse jo edhe vizitat tona të Pologu të vinë artistët nga vendet e huaja të vizitojnë. Mesin e 20 artistëve pjesëmarrës në kolonin mbarkombëtare, Pologu 2023 ishte edhe Blerim Gërguri nga Kosova, Xhevdet Dulaj nga Bujanoci dhe Enesa Bazi nga Lugina e Preshevës, të cilët shprehen të impresionuar nga organizimi dhe mikpritja. Jemi shumë të lumtur dhe kënaqur që jemi pjesëmarrës në këtë koloni, sidomos duke pas parasysh nivelin e cilësisë të kësaj kolonie, të artistëve pjesëmarrës, dhe veprat e tyre cilët po i punojnë në këtë koloni. Për herë të parë unë po vinë këtë vend, në vend piktoresk, që kur nuk kam qenë, edhe një vetën shumë privilegjuar që janë mesin e edhe të rive piktor, që shkembejmë mendime dhe kështu që kalojmë bukur, besoj se lojmë veprat mira për vendin tuaj. Vetë ambienti më inspiron këtu, kolegët tonë kanë vedijet lartë, saj përket artit, saj përket saj ka peshen bashkëpunimi i mbarkombëtar, dhe do më thonë i artistëve mbarkombëtar. Për mu është respekti veçantë me marë pjesë këtë ekspoziv, kur e di që ka edhe punjoftona me artistri, për di që kanë punime shumë mira dhe shkëmbejmë përvojnë. Pas përfundimit të kolonisë, nesër me veprat e realizuara do të zhvillohet një ekspozitë.